Aty. Ha, shëndetje, përshëndetje. Qa ki për me shit, është? Qa ki për me shit, qa ki me shit aty? Kjo është e mirë. So, Gjep, 100. 100. E, a, kalzore ato tjera, qa ki aty? Që më shif, që që të vetë. Na, jo, jo, që taj ti, që taj që të këshyrum, të këshyrum, hajt, që taj që të këshyrum, të këshyrum që të ora. Çfarë prodhimi është? Gjerman. Gjerman, e? Zvicër. A, më është më prezentu i kohit je. Që që ki jemnin, e që që ki jemnin, mbiemnin edhe i kohit je. Mbiemnin e kom Fadil Jashari prej Gostivari. Dube, ti je Fadil Jashari prej Gostivari. Po, Po, a mo i Rom Turki? Jo në Gjermani. Po, Letër Gjermani kom. Po, letra Gjermani, okej, po, pse e ke gjitë që të ka poshtë koqe e se ke gjitë një të bonë? Si Gjakovës jo. Okej, a bash i Gjakovës a i Katunit? I Botushës. A, i Botushës. Jo i Gostivarit. I Gostivarit. Edhe një herë që kjo ballisti, Fadil Ballisti i Gostivarit, a?